Përshëndetje miqtë mi, mirë se erdhët në funkidscollection.com. Sot do të hapim një Bugatti Chiron. Është shumë e bukur. Besoj se do ju pëlqej shumë. Vazhdoni që ndroni me ne! Thank you.
ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruan me ne dhe mos harroni të regjistroni në funkidscollection.com, ku do të gjeni shumë video të bukura me makina. Miropafshim në videon tjetër.